Presidenti Amerikan Joe Biden refuzon idenë se Shtetet e Bashkuara dhe Kina i kanë hyrë një lufte të re të ftohtë, por generalët e lartë në Pentagon mendojnë ndryshe. Ata thonë se gara e armatimeve ka nisur, ajo është hipersonike dhe kinezët janë shumë agresiv. Frank Kendall, sekretari forcave aerore amerikane, shprehet se vitet e fundit SBA-ja ka përqendruar fondet e saj ushtarake te fushata në Irak dhe Afganistan, duke lënë kështu jashtë vëmendjes investimet e gjeneratat e reja të armëve që janë pikërisht ato hipersonike. Nuk është fjala thjesht për të shtuar numrat e arsenalit të armëve, por për të përmirësuar cilësinë e tyre, thot Kendall. Në Pentagon nuk e mohojnë që ndihen të befasuar, e madje të shokuar nga progresi i kinezëve në këtë drejtim. Armët hipersonike lëvizin drejt objektivit të tyre me një shpejtësi 5 herë më të lartë se ajo e zërit, dhe janë më të vështira për të diktuar në krahasim me raketat balistike ndërkontinentale, që ndjekin një trajektorë të qartë dhe të llogaritshme nga ana e mbrojtjes. Të hënën edhe Rusia njoftoi se ka zhvilluar një tjetër provë të suksesshme me raketën e saj hipersonike Zircon, ndërsa fuqitë botërore janë duke konkurruar për ta zhvilluar më tej këtë teknologji të re armatimi.